Një flamur 85 vjeçari shtohet Muzeut Etnografik të Lezhës me rastin e festave të nëntorit. Objekti i rrallë i përket ushtarakut italian, ish komandant i forcave aerore të Shqipërisë në vitin 1939, generalit Ferruccio Ranza. Flamuri ishte pjesë e fondit familjar dhe i është dhuruar muzeut nga nipi i generalit italian. Sipas Paulin Zefit, përgjegjës për kulturën në Lezhë, flamuri është në gjendje relativisht të mirë dhe pas konservimit do të ekspozohet krah flamurit të Prince Vidit. Për masat e këtij flamuri janë goxha të mëdha, raport me flamurin që kemi në muze, sepse ne po bëhemi tani me dy flamuj të vjetër, original, njëri është i Prince Vidit 1914 si prodhuar në Gjermani, dhe i dyti i prodhuar në Itali pra i generalit Ferruccio Ranza. Gjaja më e veçantë, elementi më i veçantë është mënyra se si është punuar shqiponja. Siç është shqiponja është stampuar, është me shajak të zi, edhe materiali vet është me relativisht i trash, e prandaj ka ardhur në gjendje të mirë fizike deri më sot. Pra kemi të bëjmë objekt 85 vjeçar në gjendje fizike shumë të mirë, me një tratim krejt të vogël për konservim edhe ne mund ta vendosim muze. Krahas objekteve të tjera historike në Muzeun Etnografik të Lezhës ruhen edhe dy flamuj mjaft të vjetër, të cilët do t'i shtojnë vlerën muzeut, që gjendet në ambientet e Pallatit të Kulturës.